Si, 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 ka falsifikuar dokumentet dhe për këtë arsye, ata janë drejtuar gjykatës për pezullimin e ekzekutimit të vendimit. Banorët këtu në këtë pallat kanë 70 vjet që janë futur. Nuk janë njohur zotëria, pseudopronari, i ka zhvilluar të gjitha gjyqet pa dijenin dhe pa pjesëmarrjen e banorëve të tjerë. Banorët njihen me këtë fakt vetëm para 2 muajsh. Dhe sapo njihen me këtë fakt, drejtohen gjykatës rrethit Tiranë. Përleshja në hyrje të pallatit 3-4 në rrugën Margarita Tutulani përballë gjimnazit Petronini Luarasi. Ka nisur teksa zyrtarët e përmbarimit, kanë hyrë në godin për t'i nxjerrë me forcë banorët, por aty kanë hasur në kundërshtimin e këtyre të fundit. Prona është italiane, Lazarus Palacinit, komandantit avionit. Të gjithë pallatet e avionit. Po më zgjidh gjykatat ato. Jo gjykata, gjykata ke për ti. Jo nuk i kiun. Si brenda pak minutave situata ka perceptuar në vëprasje fizike deri në momentin që njëri prej policëve privat ka qelluar në ajër me armën e shërbimit. E më pas është shoqëruar në polici. Me njerë në vëndin e njarës, kam bëritur policia e shtetit në dërsa të pranishëm, ishin edhe deputet të Parti Socialiste. Deputeti Sajmir Tahiri dhe Piro Lutaj kanë kërkuar të hynë në ambientit ku ndodheshin familjarët, mes të cilëve dhe fëmi, por nuk janë lejuar nga zëvëndrejtori i policisë të Tiranës Erzen Breçani. Por rreth 15 minuta deputeti Tahiri ka debatuar shumë ashpër me efektivin e lartë të policisë. Sham komisioni aty, jam punëtor e funksionar policisë shtetit, mos bëj më kallë komisioni aty, Ata paguajnë. Aty, shikoj mua. Jo sillesh si gangster. Shikoj mua këtu. Jo sillesh si gangster. Se këtu jam detyruar edhe komi për gjatë, sham komisioni. Nuk thën deputeti. Gangster që i kam 21 vjet policisë shtetit më duhet i mua. Kush je ti? Ora unë s'bëj debat. Kush je ti? Debat. Mos bëj debat. Un dua të di kush është. Në një prononcim për media, deputeti Tahiri tha se do të kërkojnë hetim të plotë të gjithë ngjarjes. Ne do kërkojmë menjëherë që kjo procedurë të ndërpritet në mënyrë që të garantohet dhe drejta e pronarit, por të garantohet strehimi për këta banorë. Që mos dalin rrugë sepse shteti ligjor dhe për masa sociale e tij nuk mund të jetë kjo fotografi që shikoni sot. Pas konfliktit me policin, dy banorë janë dërguar në spital, ndërkohë përfaqësues të avokatit të popullit kanë ndjekur nga afër situatën.